Amnistia si proces është një aktivitet që mundëson futjen e parave apo të burimeve të tjera, pasurit paluqshme tjerë që mundësojnë të merren kredi. Pra, është një instrument financiar i përdorur në ekonomi dhe që në Shqipëri bile edhe në vende tjera. Prandaj nuk mund të jesh në total kundër amnistisë dhe ta demonizosh. Por kushtet, konteksti në cilat bëhet amnistia është për të diskutuar në çdo vend. Në Shqipëri amnistia, siç thuhet në projekt ligj, ju drejtohet dhe unë bashkohem me parafolsit emigrantëve. Emigrantët shqiptar në këto 30 vite janë ata që me mund e me djersë, duke bërë para aq sa bën një emigrant kur shkon jashtë, të integrohen dhe njëkohësisht të ndihmojnë familjen. Dhe ne ndim që ndihmat familjare remitancat që emigrantët dërgojnë në Shqipëri janë të kufizuara. Nuk bëhet fjalë kurrë për miliona, sepse milionat nuk i bën dot 2 milion një që punon në punë të paguar mirë dhe që janë të shkolluar. Prandaj emigrantët në Shqipëri, këtu lind një nga pikpyetjet e amnistisë, nuk kanë para me thes të fshehur në përjashtëk, se s'mund t'i kenë, duhet të tregosh kush burimi që i kanë bërë këta. Në qoftë se ata pranojnë, bashkojmë dhe me parafolsin, ata nuk i justifikojnë dot këto burime. Një njerë që bëjnë shkelje në vendin ku janë, e dyta nuk i kanë, nuk kemi asnjë të dhënë që emigrantët tanë kaq të pasur të kenë para për të sjellë këtu. Emigrantët ata i kanë sjellë 300, 400, 200 euro ose dollar në muaj për të ndihmuar familjen. Familja i ka prishur pa i marr akoma, sepse me pensionet dhe rrogat e këtushme. Prandaj dhe janë emigrantët të cilët janë sjellë për të blerë pasurit patundshme. Pasuritë patundshme të blera shumë kohë më parë, ne e dim çfarë vlere kanë patur. Shtëpiat e ndërtuara në mënyrë të paligjshme, procesi i legalizimit i ka bërë të ligjshme, kështu që është pikpyetja, emigrantëve nuk mund t'ju drejtohet. Tjetër, emigrantët, edhe nëse kanë bërë shuma të themi deri në 10.000 në vit, ne e dim që lejohet, është e ligjshme deri në 10.000 dollar apo euro, varet nga vendi nga vjen, të transportosh edhe pa institucion financiar. Jo më që një pjesë e mirë e tyre përdorin institucionet financiare dhe bankat për të transferuar shumat e tyre. Kështu që te emigrantët u nuk shoh në një burim. Ne nuk kemi në një diaspor të famshme siç e ka Italia, meqense përmendët vende të tjera që e kanë bërë, po e kanë bërë, se është një instrument financiar dhe që në 2002-2003 e bëri Berlusconi, por llogaritja e pasurive të emigrantëve me parafërsi ishte 80 miliard euro. Kështu që nuk ishte se si të mos ju adresoheshin atyre, por nuk ju adresoheshin parave në jastëk, po ju adresoheshin bizneseve që ishin shpërngulur nga Italia për efekt të taksave apo të mundësisë për të bërë më lehtë biznes atje, dhe për t'i mundësuar ato të transferoheshin në Itali duke eliminuar taksat e fitimeve apo ku diun. Por nëse kjo ka qenë realizueshme në Itali dhe nuk ka krijuar probleme në vendet ku kanë. Por nuk i drejtohet në Shqipëri, ke pikpyetje, kush i ka këto para kaq të mëdha? Në Shqipërinë dim që shuma ka të mdhaja vinë nga droga, mekanizmi si në Shqipëri dhe nga Londra në Itali. Në Shqipëri këto para, në Shqipëri këto para vinë nga droga, nga prostitucioni dhe nga aktivitete tjera kriminale. Ne jemi i vetmi vend që jemi në të gjitha listat e zeza në krye. Manival në pastrimin e paras. Ishim të shtatët në prodhim kanabisi. Financial Times tallej dhe vinte në loj ekonomin ton duke thënë që ekonomia që me anë të kanabisi dhe para së pist, arriti të mbaj inflacionin më të ullët se sa ekonomitë e forta dhe zhvilluara. Pra ndaj pikpyetjet këtu janë shumë të mdhaja dhe janë kaq të diskutueshme. Nuk duan fondi monetar, banka botërore dhe institucionet financiare që na mbështesin ne, që ne të forcojmë ekonominë dhe të përdorim një lev, një proces financiar për cilë para, pa tjetër që duen dhe do të nëndimonin. A nuk janë kot kategorikisht kundra. Dhe duke qënë në këtë kontekst, nuk është koha tani për të bërë amnisti të këti loj, dhe aq më tepër që ne sa po hapëm kemi lajmin e gëzuar më në fund bëm realitet çeljen e negociatave me Bashkimin Evropian ëndrën ton 30-vjeçare. Po patjetër do vinë kushtet thjesht dhe kushtet janë krimi, paraja, do t'i shikojmë se si do t'jen. Dale, se s'kan ardhur akoma. Zonja Meçaj, pengohet apo jo? Jo, nuk pengohet. Të paktën nga informacioni që kam unë dhe nga ajo informacioni duhet shkruar, ku e kanë thënë ata që ne nuk çajmë kokën për burimet e parave që do hynë në ekonomi nga proceset të këtij lloji. Atje në po të lexosh kushtet që janë kapituj të tërë, sidomos pjesa e ekonomisë që është dhe kryesorja dhe do ta shikojmë kur të fillojë të punojë qeveria, çfarë pune e madhe është ajo.
një ndër pikat më kryesore është korrupsioni, parajapisët dhe mënyra si zhvillohet ekonomia. Gjithsesi, kishte nisur diskutimi i amnistisë për para se të negocioj. Po nuk është marrë në këtë moment me amnistinë. Dale, do t'i vi koha të merret tani. Hym në këtë prag dhe në këtë prag do fillojnë të diskutojnë të gjitha reformat, të gjitha hapat që ne duhet të marrim. Ka një qëndrim.